Për ishtë vërtet, unë kam arrua Akademinë e Arte për teatrë. Okay? Dhe e kuptoj shumë mirë kur luhet teatrë. Kam punu 20 vjetë në televizion dhe e kuptoj shumë mirë intervistën dhe shihemi në sy si kurse ti. Që e di shumë mirë kur unë jam i vërtet dhe kur unë s'jam i vërtet. Me eksperiencën që kemi, ne arrim të besojmë edhe pa folë. Pra të kuptojmë pa folë. Këto, të gjitha këto sjellje, nëse i merë dhe ti bën një analizë se si duhet sillet një mashkull ideal, janë këto. Pra meri dhe bëj. Nëse unë hy dhe unë po të hyja me një formulë të saktë, gjëja kryesore që të bëja, do të tregohesha super i përkushtuar dhe gentleman. Patjetër, dhe janë shenjat e dashurisë, por kur bëhen me dashuri dhe kur bëhen të mekanizuara të bukura se duhen bërë kështu, unë personalisht mendoj që ai po i bën perfekt. Por nuk besoj që është i dashuruar. Mund të ketë pëlqim, patjetër që ka pëlqim, se nuk e bën dot, nëse s'ke pëlqim, sado i sforcuar do të dështosh. Patjetër që ka pëlqim, ka tërheqje dhe është normale. Kjo është alamet goce. Domethënë ka një alamet sjellje, alamet stature, pra unë e vlerësoj shumë. Dhe patjetër që ai ka pëlqim dhe do ishte çmendur mos kishte. Se edhe unë po të hyja me Kjarën, që unë jam i martuar prej 130 vjetësh, të hyja dhe në një shtëpi kur e shihja Kjarën, kur e fishme, po sigurisht të tërheq vëmendje dhe fundja fundit dhe unë po të isha patjetër që do të rriqesha ndaj saj, për të qenë pjesë doja ta kisha në krah dhe fundja fundit e kisha edhe një pjesë që të rrugtimit tim aty brenda. Dhe ai po bën një për mendimin tim një rrugë shumë të mirë, patjetër për këtë gjë. Thjesht unë nuk besoj te dashuria, s'është 37 vjeç, ka një eksperiencë të frikshme jetësore. Që të gjithë e dimë nga jashtë se çfarë eksperiencë ka ai. Unë e di akoma më shumë, se që kur ka fituar jetë atëherë kam qenë në atë televizion ku u bë ai program dhe njoh që ditën e parë që erdhi në Tiranë. Dhe parë ne ishim në media dhe shihnim të djalë të ri me ambicie që do rritë dhe do heshte. Dhe ja, shumë dakord, pra ai ka shkuar një njerëz që ka ndërtuar në Francë. Mirë keq, po të bëjë në gjuhën popullore, merr një më të lodhurin, po e quaj, merr e çoje mes Parisit, vetëm duke jetuar me atmosferën pariziane. Me atë histori, me çdo gjë që ka Parisi, do bëhesh, pra do bëhesh, do i marrësh 5 detaje të elegancës franceze. Aq më tepër që ishte për kulturën, pra ishte sekretar për kulturën. Jo, nuk ishte atashe tamam, se atashe është më poshtë, si gratë, ky ishte sekretar për kulturën, se pyeta për kuriozitet këtë gjë, se unë atashe e dija. Dhe ka qenë sekretar për kulturën, pra miksimi i kulturës, sillte kulturën franceze në Shqipëri dhe çonte kulturën shqiptare në Francë. Për 5 vjet, më fal, po 5 vjet, por ishte vërtet edhe shkolla dhe të gjitha, patjetër që do. Dhe mua prandaj vjen keq se nuk ka dalë akoma te klasi. 5 vjet atje dhe nga Shkodra një qytetari perfekte. Nxirr klasin, ai po luan si e do populli. Ai po luan si e duan tifozët. Tifozët e duan. Në çdo tavolinë sot diskutohet për Luis. Po ka një fan club të frikshëm e mbështesin jashtë masë ka një, domethënë disa njerëz që ti nëse komenton negativisht për Luizin të sulen kështu në fraksion sekondi në rrjetet sociale. Kjo do ndodhi, ka ndodhur, do ndodhi se ne. Ka ndodhur në këtë formë. Ne vazhdojmë me tifozlik, ne edhe kur humb skuadra jon e pret tjetri penaltin, i thon pse e prite? Vërtet, binon detyrën boni. Pse? Sepse fiket një tifozlik dhe flet me tifozlik. Ai pati një moment tifozliku. Ka ndodhur ky lloj tifozliku. Po pra, është një lloj Big Brotheri. Jo, jo, e vërtetë është. Jam dakord. Kjo me është fenomen, kjo që po 1 miliard dhe shtage. Hyri fort, dëgjoj, hyri fort dhe hyri lojtar super i fortë. Ai hyri që në momentin e parë all in, siç i themi ne, pra të gjitha. Në momentin që ai hyri me të gjitha dhe hyri që në fillim, se Big Brother të tjerë kanë qenë gjithmonë step by step duke njohur njëri tjetrin, është ajo që thash në fillim. Gjithë kanë hyrë, kanë njohur njëri tjetrin dhe pastaj kanë filluar sulmet. Luizi apo Olta hyn luftë. Pra që ditën e parë. Nuk marrën mbrëmje e parë. Nuk kishte më, ne nuk pa arritëm me një funjeri, pam vetëm duke u zi njerëzit. Kur zihet më fort, kush bërtet më shumë, kush acarohet më shumë, pra arritën në përfjallore, në përgjore që ne morëm ca grushta, që në moment në parë që thamë prit një orë jërë, duro, prit për që thohë njërë që orë njërë, orë njërë, orë njërë, tabi qa bugjërë, borit vesh që kjerë që të arritë pëse po zihena, se nuk e morëm vesh edhe unë akoma sot e se ti nuk e di pëse po zihen. As ato pra, se din po ti bëjës. Ori, dakor, e që mi bëjë. As që mi s'po interesona duket, pra e që kosa ju vë një dënim që nëse do flisë një kejsh do bje në shumë. Kur përfundoj një avjet një eroj që mi bëjë, po gjithë e bim, gjithë funë e funit janë dhe dishëm që kanë followers atë mëra, pa dhe atë që mi bëjë madhë dhe vjetë fishojnë. Pa tjetër dhe kjo është diskutohet, pra gjithë e dim se nuk po jetojmë 2023-in. Dhe ata nuk erdhëm nga hiqë, të gjithë ata që kanë hyrë, pra edhe Johnny që hyri tash më vonë, edhe Johnny hyri e pasi çfarë duhet dhe hyri sigurisht për promovuar veten e tij. Absolutisht. Nuk hyri se s'kam çfarë bëj unë. Secili prej banorëve qëllim primar këtë ka. Kështu që mirë nëse unë po nisem nga ai që njoh shumë mirë nga të gjithë. Unë gjithë gjysmën e njoh, më shumë se gjysmën, i njoh që më përpara. Dhe vërtet, gjithë do hyn për atë çmim.